Ish presidenti i SBA-s Donald Trump do t'i paguaj dëm shpërblim këngëtarit dhe kompozitorit londinez Eddie Grant për përdorimin e këngës së tij Electronic Avenue pa leje. Grant, 76 vjeç, i andashur më shumë se 4 vite për të paditur kandidatin republikan në zgjedhjet presidenciale të këtij viti në gjykatat amerikane për videon e fushatës së tij 2020 që përdorte një klip 40 sekonda të këngës. Videoja u pa 13.7 milion herë përpara se Twitter, i njohur tashmë si X, ta rrëzonte atë. Një gjykatës federal në Manhattan vendosi se Trump kishte shkelur të drejtat e autorit për hitin e tij të vitit 1983 dhe tani është përgjegjës për dëmet, si dhe për të paguar tarifat ligjore të këngëtarit.